Irma, shikues të nderuar, edhe sonte këtu për fillojmë emisionin si të nshosh televizionin DTV, dëshirojmë që t'jeni mirë e t'keni kalu mirë. Mirëmbrëma, amik. Mirëmbrëma, Abdullah. A më i dole? E adhëm bra, Abdullah, kadal. Qysh ke kalu ti? Mirë, mirë. Përshëndetje për ty dhe për gjithë shikues të DTV-s. Faleminderit. Ja ka nisë miftof pak mik. Edhe mirë që ja ka nisë miftof që ka vakti. Pa të marë thati mazë që atër dhe shma, po bje shri, po bje shri, po e. Zotis o Ivon Kurmare, i ka dame, vera, vere, vjeshta, vjeshte, dimni, ndimen, ta shkotin, prak, dimni, dimi me i ndimen. Shqyr që s'na vetë një vetë. E, shqyr, bra, mik që s'na vetë, vallohi s'na vetë. E, kishin kohë një shpije madhe, kishin pamaru një otë burra. Ata një 5-6 vlazen, po. Thonë, pja bojmë i zjafet utës. Po i thirrim miqte, shokte, dashamirte, pi bojmë i natë, po. A i vogli, pi vlazenive, i shkon pak ma i dalu, ma i meqen. Sarë që e kanë përmend me bo atë farë zjafetit të ju tu, që po shkretojnë të vlazën e tjerë se jo të dishëm së kur aje. Edhe aje që shmi lypë që mi pas të drejten me folaj, kur të vinë meshte, dashamirët e hapin odën. Thët, qërë vlazën thët, na pibojmë zjafetin, thët, po, kur të vinë meshte, e të vinë shokë të vlaznia, thët, ju me s'falni. Thët, po flasunë. Ata i këthehen, qysh, e pse ti me full, e na jo, thët jo jo, nuk e kom për ata, thët. Po edhe nga bof shaune, që e prish i kund, jom i vogli, e thonë, ajt, ju mundi mund zerëm, ju thonë, me zvelebo se foli paran, në krejtë se ma i vogli jo këtu. Edhe i binda, ta, thët, mirë bëllani, ani, thët, na, s'flasim e, vina ta, da i të dheut. E ata t'i dhënu më bukur fërt. Bukur fërt dhe thët, a petë zdonë mu pajtu. Në to lemni më rëmu, thët se me bova ki me shkretu ju. Thët su kur mallit në dugoj që i dela fati, e duhet mi mshel dugojnë edhe nana duhet mi mshel odën, se shesim budalak. E lemni mu t'a kry këtë punë, se une e regulojnë mujsha. E mes mujsha të shi unë jam maj vogli ju, mërë në fjallën për pjetë. Edhe që fajsohi ju, edhe e kishë pa mëri që limin me kaj. Edhe e qënë mirë shumë, edhe e pështën për ty nësë ajtu i njovë vlasë të vetë, qëfarë i ka, që shi ka. Këtu të na, një kanë ndodhën se në të shtira. Imi të i përjetu na qete kemë. Po me manë nuk imi të rahatumë. Imi gjithë preokupumë. Ta është ja ka njësë bërëmi, këtu i në afru këtë luftë, këtu i e përmenë këtë luftë. E tu i kanë jonë shqetsu edhe populata. Unë që t'jave në fundë që ke bakë mas pak ti një 4-5 vetë, bukë kur t'me që ma si valoj, është krize, është rezike, është afere, është safer, valoj, mikë. Ku po këthena, po kujtona që nuk është ka herë, që është bo lufta, lufta është e të mërshme bërëmik. Edhe imi tu e pa shka ka ndodhë, në dy tre vendat bosë që shka tu ndodhë, e të mërshme i shala këtu, jo njështë të mërshme e evitojnë këtë pune. Besa është edhe një që nuk duhet me bo panikë shumë se na i kemë edhe natën këtu këforin këtu, se këta po, këta e këshin bovis me neve me bakon, na. Pytje, po ma mërmenja që nuk është qaj rezik që shpja afrojnë, edhe kryministri e tha. Edhe kryministri e boni një apel, bukur përgjithshëm. Edhe ju të regoj edhe botë se asi që janë të ju përgadit, janë ka përgaditin. Po, ishala jo, po si të që tjetë na... Duhet me mbrojt kufinin, omiko.
këtu është shliru me gjak. E na ta është pasar stonë, na ala që imi e duhet aty me najtë, me dalë aty. Po, ishala zbalazi me inojnë ka pak. Ishala, bradolla, se lufta kur së është e mirë, kur kur? Ne e përnavim në ata në Ukrajinën, ati që po luftuhet në Palestinën, në Gaza. Jo se këtu. O frekë që këna përjetuhet, besa këna një dhe maherët pa i përjetuhet, për lufta është e keqë. Dhe Abdullah, ti e të ngrihe dhe përguhe me full. Shkon, ali pashgusia të Gjemalobria. Edhe muhabet e sene, po bujnë laf aty, e shkun azgin ali posha. Edhe pe thot, Gjemal Obria thot, Sovjeti pote bre, ali, vëlla 42. Rrin pak, rrin po, po ti Gjemal o kësa, o të në 300. Qysh me 300, thot po ti. E, thot, 100 vjetë babgjyshi, 100 vjetë boba edhe 100 pe bojone, që 300 vjetë të i përcil fjallë mas fjole me shlizën e muhabitin e burave, muhabitin e udave, do thot gjenerot, pas gjenerot e kishën pa përcil 300 vjetë atë thesorin e këti pupli. Në vërtet, kënë të meqëm. E që atë fjole, që atë muhabit e tyne, ishin kënë shkullë, fakultete, akademie, që ka përshë? Vërtet është, vërtet. A ngujmë në i lajmë, marmik? Po ngujmë, bradullahi, ngujmë, qështë jo? E, ngujmë i lajmë. Shefi NATO-s në presidencë, takohet me Osmanin. Të hënën, shefi NATO-s ka njësur turin tre ditor në Balkan. Fillimisht ishte në Bosnjë-Hercegovinë, kurse të martën, Stoltenberg do jetë në Serbi. Rëmik, qësa... Imi ka ju thumë na që kjo Kosovë që ta pushtetarë tonë, që sa vjetë Evropës e botës për endimore e Amerikës, që këta janë të pabesë. Ta në herë dhe kanë marë me rezervat punë. Jo janë mrenë, jo asë, jo haqë se po, kjo ajo e të ju besu, gjithë herë të ju besu Serbë. Gjithë herë të i marë rajtë, të i shku me ata gjizlëktë, herë një kancelari, herë një zyë, herë një asi, të i rajtë, të i mashtru, të i bodë alavere. Stoltenbergu është kryesues i NATO-s, përfaqësues që e kanë zgjedhë, qëto shtete e kanë zgjedhë Stoltenbergu, sot është në Ballkan. Mos të ke që kjo përhap, tash Zelenski në luftë atje në Ukrajinë, është luftë me Rusinë. Ja të reki vrejtin i tha, këshurë në Balkanin se e kini në rëzik. Tha dhe për ju thëmë për i burime u të sakta. Jo këta të amtë që nuk e kanë ditë këtë punë. Jo AKI-a janë që se ka ditë. Po a ju ka shku fjalla dhe në vend. Atë se këta për flasin. Kër folja e atje, është tinin levizje kretë natën e botën për endimore. Se është e vërtet që Rusia është e interesume me hapë vatrat luftës e të konflikteve. Është të vërtet që asa i konvenon ku të do mi dhesë. I ka darë gatë këtu, ta pëdijet, ta shëdin, krejt, bota, kush është? Është Serbia. Në përmes Serbis, me të razu të është Balkani. Balkanin mundet me të razu me Kosovë, se është konflikti i dhezën. Nuk është ka herë që 5-6 javë dita, 7-8 javë, që ke konflikti i onë me ta. Shkun ata. Që përmik s'kanë marë masë a hezë, e kanë shunë njerë në liri. E kanë shunë njerë në liri një bandit, një rrugaq, e kanë shunë liri me njerë mas 2 dite, Evropa, Ala e Bota nuk e ka dënu, saksisht mi dënu me thonë, je e dënu me. Edhe ajo është në liri. Trupat i ka rënë skufini që aty. Të i të kërcënu për gjithë dhe. E gjithë kjo fuqi botënore këtu. Kjo është shtetje ma dhe një fuqie tjetër. Unë e pidi që të ullu në të bramek me ty, e jësë pidin ata.
Bota përëndimore, spitin. E tash, sot e mbergu, sot është në Kosovë. Kënë Bosna atje, e sot është në Kosovë, o pritë presidencën, qeverie, kanë folë dishka, kanë bo dishka. Po hish nuk është e nënsishme, shka kanë folë, shka kanë bo. Po duhet mi ditë që jënë ka donë me Evropën mi sulmu prej qëtuit. Evropën, Rusia, ka do mi sulmu prej qëtuit. E pej gaze, e pej atyt, e pej atyt, me atë të regve mendjen pej Ukrajine. Se Ukrajina ka bo fundë si ta shkohet fundë. E ka përzon pej zdi sa vendove që i ka pas të kupu me Rusia aty. E ka përndjek. Po, po ndokët si zhagë, bramik. Po ndokët si përshkojnë. Hajtë se po, hajtë se jo. A neve zaherë për në gutët ajo punë të i njofë, në asfarë janë këta. E për në gutët mi u kalzuë dhe mi u kalzuë dhe mi u thonë. Qërë bra se i kemë qështu. Këta duhet me na i hek neve do pengesa si na i kanë bo. Duhet me leju ushtrinë tonë me shku mi mbrojtë kufinin, ushtria jonë. Jo me thonë, Fesekeja nuk ka drejtë me shku në kufi. Mi heka atë sanë, mi shly. Apo do në mi siguru vetën edhe neve pak ma shumë, kësho ushtrinë tonë shkonë aty. Sukur se i tha policisë tonë, prinë, kur erë vakti aty, edhe krevë dëtyrat. Në alëshon neve në kufi një aty, ma në dëtërenë, ma së delajnë vitë parë, kem djemë tonë aty. E jo, ushtria jonë nuk ka të drejtë me shku aty, ajtë përgjëdit kërsnon, e të vjen dejtë kufi një aty. Ka pak e qëditëshme, po është e mirë që e kanë shtinë levizje i herë shumë urgjentisht këtë Balkan, me mujtë që këtu është prish puna dhe në Malëzije, këtu prish puna Macedonije, po shkojnë e po festojnë bashke, po rrinë bashke, po pinë bashke, dhe që të farë planin që e bëjshin Balkani hapurës, hapurë, i qelën, i shpshelën, që tu... Ta shë ka po e dirama që nuk duhet që është. Ta shë ka po. A i ki po para një një avë ditë të tretë ata të i kënu kongë bashka të i e festu me Beogradë. I mali të zi i Macedonisë dhe kë i Serbisë. Të e në shqetsuze, se këtu ka do me të shëndru në diska tjetër. Ka do me të shëndru në luftë vetare, luftë. Këtu e ka punojnë. Jënë ka punoj njerëzit, jënë ka punoj shtetet e mdo, o ka punoj Rusia së nalët kur. Peqja ka dhez luftën në gazat tje, i ka arë qera pak njerëz që këtë u deka i Putini. A dhez i luftën në gazë, insiston me a dhez në Balkan, qëtu. Me këtër kënë s'ka kënë me kënë mi dhezit me neve, kënë ka mi dhezaj. Malin e zi i ka të vetin, se bile se numron esë, 5-6.000 banorë se numronaj. Loj Abdullah, na duhet mas pari, që është thati ma herët me pas qase me mbrojtë sovereniteten të në tëna pikat atje. Jo në veri mësë me pas drejt me shku, po du me pas dhe na me mbrojtë sovereniteten të në atje. E mirë që parë ka edhe ku ka orë kjo Stoltenberg, ku ka ku në Bosnë, ku ka orë këtu edhe u taku edhe me presidentën edhe me kryeministrin. Që është e dihune, kjo e ka vizitën e fundit, që tërni se i kalon mandoti, shtash edhe pak, e a i zhjidhe nga peta e nuk e di. Mirë po, NATO faktikisht o këtu pe mas luftën në Kosovë, dina krejtë. Vecë që atë emën që se kohë që është edhe Kosovë a NATO. Se NATO është pe NATO e nënë të stu e dina krejtë këtë punë, edhe mirë që është. Besoj që do t'jetë edhe magatë. Se... Mësë me paku NATO, pak ma nërëshë këmë puna. Ma të loshe këna posë. Mirë po qaj radojqe që qëta Serbion që ja plagosë në shtorët e NATO-s, Mitrovica atjanë, Zveçana kuke atje, Besejak putën edhe komën një unit e, do thotë, në prezencën e këtë mjetëve të informimit e këtë televizioneve, ata e bonën atë dvetën. Mirë po, tash nuk menoj që e kanë më atakot një abo ashtu Serbia. Munuhet me përhovë vodrat krizës se kryte kësoj punë e këtë pedina që në muëk, se Rusia i bunë këtë punë. Se Serbin pak të logaritin këta NATO e këtë fuqit e mdo, po
Këto në pyti e Rusia. E une po besoj që ju në aktivizu ta këtë fuqit e mdove, ju në aktivizu besa e Evropa që tash edhe ka orë momenti me zgjidhje këtë problem. E shola nuk përhapur votër krizës këtu se vallohi e kezi ke punë. E vërtet është, ata ngujmë edhe i le. E ngujmë. Tha se Rusia po synon të ndezë një vatër krize në borën e bashkimit evropian, me qëllim që, si pas ti, të shpërqëndroj NATO-n, kur ti tha se po vërejë gjithnjë më shumë kërcënimin nga Rusia dhe Serbia për stabilitetin, paqen dhe sigurin rajonale. Që këto që e tham pak ma për para, të thëtë jënë të interesum definitivisht me destabilizu Balkane. Këto dijet botnisht. Këto nuk është diçka që shihet edhe që spreket. Këtu e kanë midis Ballkanit, e kanë Serbinë qëtu. Nuk kanë dashë mi lokalizu që 25 vjetë, tu i nanalë, tu i bo, ma, ha, e kanë pru situatën tash, e vendosë Rusia për Serbinë. Edhe mik më ka i menja që dhe të nërohet kush donë në atë pushtet atje, mo nuk u dzojnë me livrit Putinit. Se i ka shti në kurth. Ta nuk janë të interesum ka Evropa absolutis. Bile që kjo, udhëtësi që e tash ja ka njësë zgjedhje, kishe zgjedhje, se nga do mi u kërku falje edhe publikut. Një të në kohë dhe mi falimderu që në përcjellin edhe në ndjekin, na po i flasim këto tema për arsye se gjitha televizionit i kanë këta analistat e këta që i flasin këto për çdo natë. E janë lodhë dhe populata për këtë nëse endë, po jenë ka në mundojnë, na ju për ju kërkojmë falje, po na për mundojmë sa ma afer juve, sa ma thjesht me bo muhabet me juve për pleki dashur dhe ju shikus. Se kjo është problemi gjithve, nuk është veç të analistat e të qeveritarët e të pushteti, po është se fundit na imi këtu tonë. A na po përpjekem këtu me mikin që timi sa ma konkret se si e qysh do të ndodhë, na nuk imi ata që mundëm sakt me aqilu, po mirë me shqetsime, nuk është me shqetsu këtë popull, se si mi ka erë që imi dalë për luftë, me thonë lufta sot, lufta nesër, lufta mas nesëri. Kanë përjetu këj popull shumë, kanë hekë këj popull shumë. Këtu ka plomë, tokë, nuk ka që së përgjakë. Këtu 1 milion njerëz janë debu për i këtu, nuk o ka erë, 25 vjetë. Ju drejtoa popullatës pak me në mirë kuptu. Me në mirë kuptu se s'po mundën me ju ikë që ty në temau, se edhe me dash me ju ikë nuk po mundën se për ta afran luftën të derat, qëtu të dera shpisë. E nuk është bukur ka erë që e kem pas konfliktin me ta, e janë dalë 6 milion euro municion me që krejt najra të veri, po ju kërkojmë falje, po na po bisedojmë. E me kryetari qeverisë, i joni, ka ju kallëzuar për çdo ditë. I ju kanë kallëzuar edhe ata tjertë para këti. Që qështu është? Po që tash është mas seriozi. Që tash mas prononcimit të kryetarit të Ukrajinës, Zelenskit, është marë mas seriozi. Se ata janë direkt, se ata i përgjojnë njën i tjetër, i përgjojnë. Ta rrune Balkanin. Pra ndaj edhe kjo është i shqetsum, edhe kjo kryministri jonë është i shqetsum, se në vërtetë, ajo është interesum mi dhe estu. Abdullah Derisara dojqi që silit i lije në për Serbi. Edhe qënë selome, mos mi prek një villate, mos mi prek një atu, qaj ka vje dhe i ka plashkit këto, do thotë, në farë mënyre du me di që ajë është i gatshëm veçkesh me bo, sa ajë kriminell. Edhe kriminellit tjetër të bënë veç luftë, edhe krime. Ta vend që me i bo presjone me nëri u Serbinë me thonë dërzuat kriminell, e dërzoja organet drejtësis aty ku e ka bo krimin.
ata 24 orë më duket ai kanë mbajnë burga se kanë mbajtë heqja. Jo, burga hez vesh këto intervista edhe intervista edhe ai sillet na për Serbinë i lirë edhe i koordinon senet me Vučićin e besa me Rusin atje, po unë po mendoj Abdullah që masi u aktivizu NATO këtu fuqitë më dhonë, nuk u zhënë ta me hapë vatër krize këtu. Se besoj edhe unës. Edhe unë nuk e besoj, po jo në të përgledhë pak si shumë që kjo neve për në dhe mas shumë ti. Du me pi pak ujtë tolë për vështë Abdullah të mollëm të gëllohit Belival hajmirish. Hajde, mirë të bëhë, mërë me këtë. A një dejta peshti ju në pilëshoj edhe lajmë qëtu. Në shone, Abdullah, edhe në lajmë, po. Rritja e pagave në sektorin publik, dhomat e tregtisë, por rritë diferenca me sektorin privat nga 25 në 60%. Dhomat e tregtisë dhe industrisë në Kosovë kërkon nga Kryeministri dhe Qeveria e Kosovës trajtimin me prioritet edhe të sektorit privat, ashtu sikur që po trajtohet sektori publik, në mënyrë që të mos diskriminohen bizneset dhe njëkohësisht as të punësuarit e këtij sektori. Mik, në përkrejt botë, sektori privat është më i avancuar për arsye se është me numër i madh. Sektori privat janë këto bizneset private, janë punëtorët, janë ajo. Sektori publik janë më pak. Ta pas kanë bëhë kërkesë si pas qëti lojmi, pas kanë thonë që mos nga diskriminoni neve tash. Nuk është në pytje që e pakun qeveria, pa e pakun bizniset kështu, për mendim të emin, po me au bo dhe aty në që me au rritë të paga 25% deri në 60% ju ka rritë ma shumë sektorit publik. Plus asaj, vitin tjetër që kë 5% i qëti koeficient, që ajë që a bo kë koeficient bërë me këta drejtë që përshme. Pas kanë kërku që mos me janë ashkalu sektorin privat. Tash, unë e mi definu këtë punë nuk di, po ma shumë po kom qef me të një ty këtë rast. Shka? Qërë Abdullah, na edhe do emisione ma hete këna përmen këtë punë që mos me arru sektorin privat. Se në me ata e në keqë. Tu mas pari poga minimale do më rritë për krejtë. Tu që e poga minimale të një hinë krejtë që nuk gëzën me komë për shamë në rruga nërë 450 euro që shë kanë lypa ta. Pa. E pe aty e nalë të një dejku si mas takote që shë kanë. Po këtu ty Abdullah me qatë koeficientin 5 që e kanë bo këta pej 105, 110, anë sektorin publik e anë sektorin privat nuk janë të rritë. Edhe e përmenim dhe një ditë që to që është shumë e nësi kjo punë, është ku edhe është moment e mi rritë që tash, në qitë veturë, në qitë mund që pohina, mi rritë të edhe sektorit publik edhe sektorit privat, se valohi, si më s'ja vritin, të nga kene me poste loshe me punëtur, se pej një janorit anesit nga që në vizat shumë, i za kanë me bojë gjyme i kanej, edhe s'ko këna mi arritë të një heqë. Besa edhe protesta vazhdushme. Të një protesta me policie, me njësi speciale, me besa këta sektori privat më jënë që zisotu, tu pregadite, tu thonë na këna me dollë, ja kanë caktu një afate, këna me protestu, këna me i... se edhe këta me bloku sektorin privat, që shpohutë e aty në Shumica. Po, Shumica. E është ku hapo menoj që pogat mi rritë dhe kogja mirë bile. Se qmimet që në shkushëm shtajtë, Valdulla. Jeta është rejtue edhe pe kanteloshe qdo kush, veç një vehte sënë për manë me qdo poga që i kena. Alemo familën që ka shumë për tyne që veç një e kanë punësu me këtë familën me që atë rëgë më nëhet mu harnu në diqyrë dhe në fundë mujtë. Njën e tha qatë ditë që për marrë rëgë, ndesa për këthejnë apeloj borqet edhe një mujtë të një ma pa. E koha se roste shumë. Edhe po menoj që jo momenti edhe kuha gjatë që ti mujtë me rritë rëgat edhe në sektorë privat edhe në publik edhe mos mu kryua si fatë diferenëse që është pas kanë thunë ata po me konë dikun për aferta. Mikë për arma që e zgjatë kryetarin e Lidhës Demokratike e pava bërë mikë.
A, basha zotën, e kishin pa një disat sal fort. E rregullu, e mu dok si në vrup. Si në vrup mu dok, po kur du ulaj në me vizlaj ke kret, tish bo me atë frizur, frizurant. Ma qoj malin ati Shqipnis, ati demokratikës, ati Lulzimbosh. Ma qoj malin e ti, inshallah për burë, qërë opozita fort, i rrinë karshi pushtetit. Nesër pushteti bjen, vjen opozita. Me marë na, inshallah veç, ose zjedhë me merit edhe është i përgatitur për këtë punë. Nuk kem gjohë ku në rrisë, po mundok me ata delegate, me ata, më kanë këthy ma herët, bra me. Si ku në kohë të rëgurës dhe me? A, të, të, po. Sa të po do me dolti? Po, bre, po i valaj, ajo frimoj ke që ashtu, bra me. Po i shala është njeri në vend caktum i mirë, se une nuk dëshojnë këta tritë. Këta tritë janë përgaditun, janë mirë, janë. Këtë të që e bom na mua betë, përshindja kjo e kjo, ai është ekonomist, më sa pa ideali, ai bën mirë, ai bën matematika. Po i bën hesopet. E kur të vjen me bo fushat, se të gati edhe na imi në zgjedhje, edhe njaj vjeta, të shka dalim edhe na në zgjedhje, me mujtë me au logarit mirë, me koeficiente, me kretë, me au qitë në letër. Tha, ku me rritë, në tona sektorët ku me rritë. A tha, tha valo, e valo e mirë, minë edhe na tjerë, qasim i kona të, se ju qaj një kona të mirë është, ju e keni në një. Hajrë pash, bë Abdullah, edhe ty të kuhë përhaj, se aj... Jo, janë jo. Qërë partia maj vjetër pluraliste është Lidha Demokratike Kosovës. Edhe parti institucionale është baza e shtetit o që aty. Pa i anashkallu edhe pa i devalu këtë parti tjera. Po gjithë mund bradu Allah o konë që shtu ka herë në pozite, ka herë në pozite që shtu vjerani. O mik, ajo ka përjetu trauma, po isha Allah rahatohet. Sa ajo që shështë, që shëra me batica, s'batica, me karrika, s'karrika, isha Allah rahatohet, që mirë është, t'angojmë edhe... Mas 6 mujë u këfjellë, në pushtetin lokal u këfjellë, ba e ke mirë kë kretori di. Unë për ju kalë, unë për të thëmë, e pava dishka një marifet, isha Allah vazhdojnë që ashtu, t'angojmë edhe i lajmë. Gjenden e shtra në prekaz, mund të jenë të viktimave nga lista personave të zhdukur. Pas grimimeve në lokacionin Arban, Prizren, sot gjatë ditës, ekipet e Komisionit Qeveritar për personat të zhdukur, Institutit të Mjekësis Ligjore dhe Drejtërisë të Policisë për hetimin e krimeve të luftës, kanë vazhduar grimimet edhe në lokacionin e varezave në fshatin Prekaz, Skenderaj, thuhet në njoftimin e këti komisioni. Rëmik, na e prekem pak, po që thash nuk ka plom tokë këtu që sështë e lame me gjak. Mas 25-6 vjetë e liri, që imi shliru, halatu ju gjithë e shnat e familjarëve tonë. Prekaze, Prizrene, Bagarushë, Krushë, atje, këte, kretë Kosova, të ju gërmu. E ku kanë gjithë edhe e shnat në Prekaz, e na, vëqë, pe emocionëve, kom, vëqë shalla, mërzët, edhe tritë, edhe na, edhe kretë, nuk i harrojmë ato sene edhe këthejmë krytë mra, pa shka ka ndonë. Edhe timit përgaditën gjdo sekundë, e gjdo minutë. Se qëto ku foma, qëta tekun e qëta njerëzë, dëshmore kretë, i kemë për i qëty në qëty. E ata, një epë të rasti, bre, mi kanë me i bo apet. E na duhet me konë që të thejke paja dhe vigilen. Duhet më konë përgaditu në gjdo sekundë, gjdo orë, gjdo minutë. Për që ta edhe flasim në këtu. Për që ta po komunikojmë me publikun. Për që ta piqojmë këtë mesaj, si nuk është i pak, mi që mesajin, jo vish një medium, jo po gjdo ditë, gjdo sekundë, gjdo orë, duhet mu përmenë të senë. Nuk janë këto që me... Nuk janë këto për mësë mu përmenë, po që duhet mu përmenë gjdo minut, gjdo sekundë. Vazhdo, dhe një 2-3 fjallë. Valoj, Abdullah, si shkurt, se po mdu këtë që baje gjithë si përgute pas ka këtë punë, po qëre kjo në e moj menë, kur kanë thonë pleshtu në ka posë lufta dhe maheret. Luftën e pore, luftën e dyte, besa në farë njëre në gjithësin luftin akumë. Pe Rankovicje, pe i këty në farë kriminelve, gjdo herë.
Kjo është krem e dyfisht. Me vronë e herë njëri, në krem. Po më jam shef edhe kufumën edhe eshnat, e me ly më që këtë buta me thonë këta e mërë eshnat e ka dzo kujke, se i kanë këta arhivat, e sakte të dinat të arhivat e ushtrisë tyne, kuj kanë varuse, kuj kanë shefe, kjo është krem e dyfisht. E kësi farë krime, veç që ta slavë të bojnë, se kur kënë buët, nuk e di që i bojnë kësi farë krime me i vrojë, me i masakruë, me i djekë për zgjole, dhe në fundë që ka me bo, ata që ju kanë vetë mulle me i mshefë, mësë me ditë ku janë. Edhe me i narkun kamiona, me i qunë Serbije, me i mlu me shpia, me i mlu me... Këto pësë këta slavë e bojnë se këta Abdullah pësë kuqën, pësë këtë i rëtë pushka, këtë i delë gjohë, se për nërishë ata nuk kuqën. Se në gjene kanë renën, krimin, edhe që të mund vje keqë, se ndashta një pjesë e popullotës, mujnë me këndë mirë, po deri që tash spoku për i prevojës që kena një ma përpora për 2 vjetërve, që kena përjetu na, ta veç krimi kanë bërë. Në vërtet me Klumë Goja, Mafsharë, shikus të ndëruar, për mbyllim e misionin me këtë nxarje të dhimshme, që e tha dhe miku, në përsh dhe ditë imi të i hapë varë, edhe duhet me menu ala qësh më shku ushtria jonë me mbrojt kufinin atje, me marë leje. Po përson të pëmbyllim e misionin, ju dëshirojmë një aftë mirë, e natën e mirë e bëfshin. Më së prej e të në luftë kur mu.